Policia e Korçës ditën e dishme ka arrestuar 29-vjeçarin Ervis Rapo me detyrë kryeplak i fshatit Rehov në Vithkuq të Korçës, pasi sipas policisë ai ka abuzuar seksualisht me një 23-vjeçare me probleme të lehta mendore. Ka qenë baba i fajzës, ai i cili ka kryer denoncim në polici ditën e dishme ku ka deklaruar para uniformave blu se në datën 8/4/2023 kur është kthyer në banesë ka parë 29-vjeçarin që po dilte nga banesa e tij dhe ka pretenduar se ka abuzuar me vajzën 23-vjeçare. E ëma e 29-vjeçarit Erve Herapo tha se djali i saj ka patur konflikt fizik me të atin e 23-vjeçares, por nuk ka abuzuar seksualisht me të. Gjithashtu ajo shtoi se ditën e konfliktit i biri ka qenë i dekur. Bien djali në Korça, ku isha me mamit? Isha në Korça se kshu. E to një djalë për gosti aty. Dhe në shpi unë, pse e dhe dhe shumë mami, sa, ja, në shadi kë këtu, sa, edhe, e godi ta njerë, sa, pa ti të gjemë ju pëth shumë kur ba nuk u të gjemë. Ta ne e ka na për që e ka zenë, po në dimë të tim nuk shanë si ata. Jo, nuk u ka kryer, pa erdi si i pirë, po? Kishte i pirë e kishe vajtër atje, edhe atje jati ishte vetëm. Ndërsa i maj vajzës deklaroj, se i bashkëshorti i saj e kapi 29-vjeçarin Ervis Rapo në koridorin e banesës së bashku me vajzën Baroba. Valbona Grozdani njëkohësisht ka hedhur poshtë që vajza vua nga probleme mendore dhe shtoi se momentalisht është në situatë rënduar pas ngjarjes. Unë isha me lok, buri ishte në ar. Çupën e lëmë në shtëpi vetëm, erdhi çupa, erdhi buri e gjeti me del në liut. Pse më çur çupën aty në koridor? Ne morëm të vënë policinë atë, policia s'na erdhi, se tha, na tha ju, sorry, biskuçi që ka janë pushi. Pastaj par di vajtën në të anë, bishtu i dje më morë në tjallë. Jo, jo më ndarë jo. Ishte këtu në kjo, kishte pira, ishte këtu. E gjithi bura ti, iku. I tha shumë tjallë, taj dhe mu i tha shumë tjallë, si të sjarojnë. A i filloj e gjallë i së në lagafe në pasë. Ndërko, policia e Korçës ka vënë pranga 29-vjeçarin në ndyshimi se ka kryer abuzim seksual me një vajzë që nuk ka patur mundësi të mbrohet. Pritet në vazhdim të dalin dhe ekspertizat mjekologjore që do të hedhin më tej dritë mbi ngjarjen dhe ngjendjen mendore të vajzës.